Shkarkimi i Zana Gjukës ka përplasur fort qëndrimet mes mashurancës dhe opozitës në seancën e sot me plenare. Ka qënë deputeti demokrat një heru shkreu i grupit Edi Paloka, i cili akuzoi mashurancën se në përmjet vendosjes i rendite të shkarkimit të zonjës Zana Gjuka, po i hap kështu rrugën një skandali ligjor dhe kushtetues. Me këtë rendite, ju po jap një rrugë një skandali tjetër, ligjor dhe kushtetues. Në rendin e ditës sot, në kundërshtim me çdo procedurë, në kundërshtim me rregulloren, po sidomos në kundërshtim me kushtetutën, është futur shkarkimi i kryetares së ILDKP-s. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i mashurancës. Ka qenë kreu i grupit socialist Gramoz Ruçi, i cili deklaroi se qëndrimi aktual i mashurancës ndaj kreut të ILDKP-s Zana Gjuka ka qenë i njëjtë edhe kur ishte në opozitë. Ne nuk po e ngremsot. Nuk kemi as pak qëllim të uzurpojmë, të kapim kreun e institucionit kontrollit pasurisë. Pare. Por ne jemi ata që ishim dije në opozitë. Edhe atë ditë kur është diskutuar kjo. Dhe atë ditë kur është votuar kjo. Debatet në kuvend për shkarkimin e Zana Gjukës u zhvilluan pasi në rendite ishte kërkesa e miratuar nga Komisioni i Ligjeve dy ditë më parë për shkarkimin e zonjës Zana Gjuka.